Mirëmbrëma, përshëndetje të nderuar shikues kudo që po na shikoni Kosova. Në fakt kanë mbetur edhe disa ditë që të përfundoi ky vit thuajse elektoral në memorien e kosovarëve. Kosova mbajti 2 palë zgjedhje këtë vit, ato të parakohshme parlamentare dhe edhe lokale, thuajse gjithë vëmendja e publikut dhe e partive politike ishte e koncentruar te pjesëmarrja në zgjedhje, përkatësisht se si Kosova ti arri apo ti përmbush standardet e larta demokratike, siç u tha edhe në gjitha raportet se vendi ka, me gjithë vërejtjet e vogla, ka përmbushur këto standarde të lira dhe demokratike. Në këtë intervistë të fund vitit, për këtë dhe natyrisht, për gjitha temat të mëdha politike dhe ekonomike e të tjera që përbën interes jetik për njerëzit, kam të ftuar Kryeministrin e Republikës Kosovës, zotin Ramush Haradinaj. Mirëmbrëma, zoti Haradinaj, faleminderit për këtë intervistë. Mirëmbrëma, Ridan, faleminderit. Sot është ditë e shtunë, jemi disa orë pas mesditës, mbrëmisht e po ashtu një ditë në shumë vlerësime e papritshme. A ishte natë e pritshme ajo që ndodhi mbrëmës? Nga gjithkush u pa dramatike kryeministre kështu me radhë. Qysh mund me definuar politikisht natën e mbrëmshme? Do të thotë, ka një kohë që ekziston një iniciativë e deputetëve për amandamentim të ligjit për dhomat e posaçme. Ishte një koordinim që ajo të ndodhë pas votimit për buxhetin, pra të përmbyllet një herë votimi për buxhetin e pastaj kjo temë. Do thotë kërkesha e deputetëve, e 43 deputetëve, u definu si anullim i ligjit paraprak, me siguri me idenë që në tarmen me u hartu një ligj që shpjegon ose rregullon funksionimin e gjykatës në terma të tjerë, në rrethana të tjera, sido që tjetë ajo kërkesë nuk arriti me ardhur në seancë plenare. Si aleancë ne kemi votuar në atë kohë kundër gjykatës, sepse kemi besu që ato çfarëdo dyshime, çfarëdo vepra të kaluara duhet gjykohen në Kosovë, duke pas parasysh faktin se Kosova ka kalu 3 filtra drejtësisë ndërkombëtare, atë të OKB-s, pastaj të Tribunalit Jugosllavisë, edhe të Euleksit, dhe kemi menduar se tani është koha që kjo të ndodhë në Kosovë. Pra ky ka qenë vendimi i aleancës, vota kundër gjykatës. Kemi respektuar iniciativën e deputetëve, edhe si aleancë, po edhe si qeveri ne i obligohemi vendimeve të parlamentit, vendimeve të zgjedhurve, sikur të ishte votuar dje, ne do ta respektojshim këtë vendim, por ajo nuk ndodhi. A ishte ngjarje e papritur siç u pa në vështrimet e disa deputetëve, si ngjarje që po lëkund në një mënyrë ose tjetër raportin tonë me zoti kryeministër? Po tani ne jemi shtet sovran. Vendimet e parlamentit janë vendimet zgjedhurve të popullit. Jo çdo herë ato përputhen me gjitha aspektet tjera, po duhet jemi të aftë që ti menaxhojmë. Pra duhet me leju parlamentin e vendit me i marrë vendimet në përputhje me bindjet e zgjedhurve. Kjo është parim bazë edhe unë e respektoj këtë. Si e vlerësoni si kryeministër mos procedimin e kësaj çështje mbrëmje? E kuptoj që procedurat kryeministrit janë ligjore, kryesia mund të mlidhet, mund mos mlidhet, mund të ketë quorum, mund të mos ketë quorum, por a shihni që kjo rrugë është e kthyeshme apo kthyeshme? Po shiqoni tani është një kërkesë legjitime. Ligjore, bazuar në peticionin 43 deputet të parlamentit e kanë kërkuar këtë, është numër i respektueshëm i të zgjedhurve. Ky numër bën më shumë se çdo grup parlamentar në vete. Në kuvendin e Kosovës. Edhe si qeveri ne respektojmë këtë, kur dihet se punëdhënësi i qeverisë është parlamenti, ne parlamenti na ka zgjedhur, na ka ngarkuar me punë. Të zgjedhurit e popullit janë ata që marrin vendime në emër të popullit, në emër të vendit, në emër të Kosovës, qeveria duhet me i respektu. A izolon Kosovën kë shfuqëzimi i ligjit, zoti Haradinaj? Cili është vlerësimi juaj? Ky veprim ka qëndrimi juaj? Pasojat e veta, pra nuk është pa pasoja. Në fakt edhe gjykata vetë është diçka shumë bare rëndë për Kosovën. Hiç faktin se edhe ne jemi të interesuar për zhbardhjen e çfarëdo vepre kriminale të luftës apo të pas luftës,
Një situatë e këtillë Kosovën e nxjerr gati në monstrum ligjor, pra vetëm për Kosovën tani nga ish Republikat e Jugosllavisë, nga të gjitha organizohet një gjykatë e posaçme për Kosovën. Ka pas një për krejt Jugosllavi ku jemi përfshirë ne, tani është vetëm për Kosovën. Kur dihet se Serbisja është besuar me gjyku në Beograd, Bosnjës në Sarajevo, Kroacisë në Zagreb, pra në nxjerr në pozitë vështirë dhe jep lajme ndërkombëtare negative për Kosovën. Nuk do të jetë një periudhë e lavdrueshme për Kosovën, do të jetë vështirë me mbajt pozicionin ndërkombëtar me procese që ndodhin atje, me lajme ose me tituj që dalin në media, do të jetë bukur situatë e rëndë. Mendoj se një pjesë e spektrit politik në Kosovë nuk po i kuptojnë këto aspekte, edhe ashtu është vështirë perspektiva ndërkombëtare për Kosovën, hiç faktin se Kosova duke respektuar gjykatën, respekton obligimet ndërkombëtare, respekton obligimet ndaj ligjit, prapse do të jetë në shënjestër të titujve negativ, edhe që të mediat botërore, edhe mediave botërore, jo vetëm atyre miqësore, po kemi media që kanë agjend diskreditimin e Kosovës, edhe në apeloj të gjithë që ta dinë se nuk do të jetë një periudhë lehtë për Kosovën, edhe për fëmijët e këtij vendi, për popullin e këtij vendi, për pensionistët, kur ti bën lajmet botërore me tituj negativ. Kryeministër, pa të mbron takimet e këndshme apo të pakëndshme me ambasador në ato përpjekje, disi u duken të shokuar me këtë lloj vendimarrje. Mund të na jepni detaje nga ato të pathëna nga takimet që keni pasur në mbrëm, zoti kryeministër, po ashtu dhe sot me Kuintin në qeveri? Po tani në marrëdhëniet tona i kam sinqert të hapura me gjithë miqtë e Kosovës, jam i hapur zakonisht, nuk bojmë befashi edhe nuk ka ndodhur befashi. Një pjesë e ambasadorëve kanë qenë paralajmëruar se mund ndodhë një zhvillim i këtillë në parlamentin e vendit. Në fillim është menduar si amandament tim, po pastaj rezultoi me qenë anulim i ligjit. E kuptoj edhe shqetësimin e miqve, pra është një shqetësim real, i sinqert, ata edhe ashtu janë përkrahas të Kosovës planin ndërkombëtar, mirë po edhe ne jemi vend sovran, edhe plot vendimet një shteti sovran duhet me u respektu, sikur të kish votu parlamentit, duhet ta respektojshin gjithë. Ç'ndodhi sot në takim me ta, kryeministër, do të kërkoj detaje nga një lloj komunikimi me ta, kush ishte. Me respekt, ata kanë kërkuar një takim me udhëheqësit e Kosovës, në këtë rasti prita unë në emër të institucioneve të vendit, edhe ishte demarsh, quhet kjo forme e prezantimit të pozicionit, ishte demarsh i qartë me kërkesën me ndalë procesin e votimit të një çfuqizimit ligjit për specialen. Pra ishte pastër kërkesa. Unë i pranova qëndrimet e tyre të secilit, shpjegova pozicionin e Kosovës dhe të timin personale para që Aleanca ka votu kundër 2014, atë qëndrime kemi në vazhdimsi, nuk i ndrojmë qëndrimet. Përsëri do të votoni kundër? Nuk i ndrojmë qëndrimet, se kemi qenë pozitë o opozitë. Obligimet nga kuvendi i respektojmë, edhe kur kemi qenë opozitë, edhe në pozitë, kur voton kuvendi është obligim, edhe që ky është një vullnet i lirë i deputetëve dhe sido që do të ishte epilogu, sikur të kishin votu dje, sot do të isha në obligim. Si qeveria e Republikës. Po, ky është raporti, ato e din, ata shprehen shqetësimin që me këtë do të bëhet e vështirë, e pamujshme, marrëdhënia e njëjtë, përkrahja ndaj vendit, gjitha këto që për mua janë të kuptueshme. Këtë mbrapa nuk ka kryeministër. Shiqoni, pavarësisht atij lloji reagimi. Po jo, ajo është një diçka e ditun që vjen ashtu dhe që thuhet. Edhe proces ligjor tash në kuvend. Që thuhet ashtu. Shiqoni, 43 deputet kanë një kërkesë në parlament. Ajo është kërkesë të zgjedhurve të popullit. Ajo merr një epilog ose votohet ose jo. Por ajo nuk është diçka që nuk ekziston. Është kërkesë serioze deputetëve. Ju e dini, kushtetuta e vendit ka parafat që në këto raste çdo gjë ndodh me automatizëm, pra kur ke 4 deputet plus me kërkesë, to duhet t'i respektojmë gjithë. Po marr fash, edhe nëse shpejton me to. Epilog kjo punë do të ketë shpejt kryeministër këto ditë.
Unë e shoh që temë që është nish, tani nuk po du me periodiku epilogun, që thëmë drejten, ta shumë nëse deputet nuk e vlerësoj. Përfundim për posë për jo, veç Jo, si po që du është me e thënë të që konsumu. ekziston kjo temë, është teme të zgjedhurve të fofit, duhet shprehim respekt. Pa marrë parasysh edhe nëse spajtojmë, mund të jemi kritik, por mos harroni janë zgjedhur të popullit. Kjo është kushtetuta janë, kjo është demokracia, do të jetojmë me te. A kanë arsye kryeministër oponentët tuaj të druhen siç i pam deklaratat e tyre mbrëm, po shqetësohemi nga ky proces, po izolojmë. A kanë arsye të vërteta apo është procesi i konsumit politik për t'ju vënë në një situatë? Tema është e madhe, mirë do t'kishte qenë një konsult me partitë politike, si me LDK-n, si me vetëvendosjen këto tema. Mendoj se në kodrat e parlamentit ka ndodhur konsulta, se cili subjekt politik në të raste ka lirin me marrë qëndrimin e vetë, në disa raste kalojnë to edhe në agenda tjera. Mirë po, e thash edhe një herë, ata që kanë inicu këtë kërkesë, deputetet e zgjedhur të popullit, janë kolegë dhe të atyre që mendojnë ndryshe, edhe çdo herë duhet kemi respekt për qëndrimet e të zgjedhurve të popullit, edhe unë si kryetari i qeverisë i obligohem qëndrimet e tyre. Ky vendim kryeministri i një vendi sovran, sepse Kosova në gjitha këto vite, kryeministri ka pasur situata më shumë të lojaliteti dhe për rallë herë kena pa, si me thonë, shfrytëzim të autoritetit sovran të institucioneve. Shpesh herë, prandaj edhe kjo përshtypje e tyna kanë arsye të druhen opozita, po them ajo. Kosova po izolohet, po bllokohet, apo po përdorin si agjend. Nuk du me mohu që kja i ka do pasoja, po çdo gjë jetë po i ka do pasoja. Ta zonë, unë isha ma herët në Bruxelles, njëmë kritikun që po i prisim marrëdhëniet, pastaj më kritikojshim se soframuri i Kosovës. Shiqoni, si do që të pozicionohesh në perspektivën e një vendi ka konsekuenca, edhe nuk duhet as me i mohu ato. Mirë po, është shumë pjekuri e Kosovës, edhe për shembull për ata që kritikojnë, shiqo, këto po ndodhin në parlament. Kjo është një pjekuri politike që nga ndodhin më në rrugë, që janë më me dhunë, me protesta, me kudion, një ka ndodhin në parlamentin e vendit, janë dëzgjedhjet e popullit, vendimet e tyre në raste të caktuara dhe mund të kesh mendim ndryshe, por prapë janë vendimet parlamentit janë legjitime. Në analizën e ju, shfuqizimi i ligjit do të sjellë veç momente të mira për Kosovën në marrëdhënie ndërkombëtare, kryeministër, se sa më pak ato negative. Unë kam menduar se një amandamentim i ligjit, sidomos kthimi i selisë së gjykatës në Kosovë, është diçka korrekte, i shkuptu besoj, se Kosova ka vetëvesim. Ta shoh ne kemi në qendrën e ligjit të ndryshme, po punojmë me i forcu. Është vullneti i deputetëve shfuqizimi një herë, për me kalu në një, me siguri një ligj, se kur shfuqizohet një ligj ai vakum me diçka mbulohet. Po mbulohet. Nuk e kem bë këtë matje, ju them drejtën, sa është më mirë, sa më keq në këtë rast. Është, megjithatë është një, po them edhe një herë, buron prej kërkesave të mbrëmshme, është prej të zgjedhurve të popullit, edhe një vendim i tillë na obligon, pastaj me i gjetë rrugë të ta quajmë ashtu jo të sanimit pasojave, por të zbatimit të atij vendimit të kuvendit, edhe kjo është detyra jonë. Tani zakonisht nëse hapim debat sa janë pasojat, sa janë dobit e këto, është një debat tjetër. Mirë, po megjithatë, është edhe i pafund. Megjithatë, kushtetuta ka para pa këto instrumente, ka para pa këto mundësi, është në kuadër demokracisë, nuk është në rrugë djeso pengu jeta në qytet ose dikun tjetër. Është mirë të gjithë me rujt një dozë të respektit, po them ashtu edhe kur mendoj kundër që deputetët janë zgjedhur, kanë vendime, marrin vendime. Edhe në rastin kur është aprovuar kjo gjykatë kryeministër me ligj të veçantë, shoqatat e familjarëve të zhdukur, shumë organizata të tjera dhe familjarë që kanë përjetuar krime, kanë pasur reagime shumë të ashpra në atë kohë dhe kanë edhe tani për mënyrën se si ka lejuar Kosova të funksionojë ky instrument i ndjekjes penale, vetëm të shikoj krimet ose ndjekjen e krimit për njërin palë. Ndryshimi i këtij ligji ose shfuqizimi i këtij ligji apo bëhet për ta mbrojtur shtetin apo individ caktuar siç kemi parë deklaratat. Tani ne votën kundër në 14 me sa diu në votu kjo.
Ne kemi pas parimore, sepse unë si individ, ta zonë nëse po flasim për individ, kam respektu ligjin nacionale ndërkombëtare, e kemi nxjerrë Kosovën me ndere, me ftyre, me të gjitha. Por vërtet nuk mujmë pa e konstatu që një herë na gjykoi OKB-ja, si UNMIK, pastaj na gjykoi tribunali, pastaj na gjykoi EULEX-i. Shiqoni, po e katërta herë bre, e kupton çfarë po do të thënë, domethënë është parimore kjo, s'ka të bëjë me individ. Edhe nuk i kalkulojmë kështu temat, ne kemi një pozicion parimor që atëherë, edhe jemi në atë pozicion edhe sot, po tjetra është që vendimet e parlamentit më obligojnë edhe nëse mbledhen fuqi, kjo më obligon. Po si kur parlamenti vendos ndrysh, prapë e respektojmë. Kryeministër, kalojmë tek tema tjetër, tek 100 ditë i punës tuaj në qeveri. Këto ditë keni thënë edhe në të tjera intervista se 100 ditë i punës tuaj, i tashëm dhe i më përparshëm kur ishit kryeministër, në vitet e më përparshme, ka qenë ndryshueshme dinamik. Unë e shkrua kontrata për ndërtimin e Kosovës së re, një kontratë mbi 1 miliard euro. U përrua dhe një segment autostradë, një investim po ashtu e rëndësishëm që lidh Kosovën dhe Maqedoninë. Cilat janë projekte tjera që e karakterizojnë në fakt, si më thonë, lavdin qeverisë tuaj? Tani, vërtet e ka marrë Kosovën në gjendje të rëndë. Edhe sidomos gjendja më e vështirë ka qenë energji. Pastaj është një gjendje e rëndë në shëndetësi, kem pas vështirësi të madhe. Me energji e kemi, si më thonë, e kemi garantu vazhdimsinë edhe kemi nalë një trend negativ, e kemi kthy gjendjen. Edhe është më rëndësi kjo në energji. Jo vetëm investimi i ri, që vërtet është ngjarja më e madhe që ka mujtë vindohë Kosovës, e mirë, por kemi mundësu edhe me nxjerrë Kosovën pe kolapsit energjetik tash, që është shumë e ndihshme. Pastaj kemi aktivizu krejt ato projekte që kanë qenë në pritje, me pare të partnerve, bashkëinvestim ose uhat buta, qoftë në impiante të ujrave të zeza, qoftë projekte tjera edhe infrastrukturore, që janë me rëndësi për jetën e vendit, përfshi edhe grante që kanë bojnë, ose fonde që kanë bojnë për rekurullën, për filtrat për vitin që vjen, që fillon zbatimi, për ben, pra me filtru ajrin. Kemi bërë shumë punë që i përket supermarshve privat, arritja deri te ta prodhuesve në këtë rast sidomos. Jemi pra në punë shi për tani me trepçën, i kushtohemi trepçës. Viti 2018. Është viti trepçës, është viti trepçës. Viti 2018, viti trepçës. Po, do ta aktivizojmë si kompani në bazë të ligjit, pra me bordet, me funksionimin, me gjëllogarit, me mundësit, me pas partner, me integrimin e trepçës. Edhe me bo kompani rentabile. Jo vetëm rentabile, me qenë aftë me franu edhe partner investev, edhe mu këthy në kontribus për budgetin e në një, po e quja ashtu një nëzitës të fuqishëm zhvillimit ekonomik të venit. Mirë po, ka shumë punë, to janë me 10 punë që kanë prit me vite në qeveri, edhe që fatmirësisht i kem krye, pra shumicën e këtyre punëve. Investimi për Kosovën e re, u tha dhe në media që ka qenë nxitje edhe juja si kryeministër nga problemet që edhe mund të prolongojnë në shkrimi i kësaj. Është e vërtet, kryeministër? Tani për cilat situatë pa thënë po çka ka ndodhur në prapavit që të shkrimit sa marrëveshje? Shumë punë është bërë ndër vite për një kontratë tillë, për një investim tillë. Nga gjitha qeverit, ma hershme, Thaçi, Mustafa. Mirë po, si pas përshtypjes time, diçka ka mungu një farë pafuqie me nis punën. Sidomos këto vitet e fundit. Për fat, unë mbrina me përmbyllte, pra nuk ishte një punë e lehtë. A pati përpjekje në ditën që unë shkru marrëveshja për ta prolonguar atë? Kam pas vështirësi të shumta deri në arritjen e marrëveshjes, problemet shumta, pengesat shumta. Për fat ajo krye, investitori është investitor shumë serioz, nuk është prej kompanive fantom. Kontur Global ka 80 projekte në botë energjetike. Është e listuar me premium bursën e Londrës. Është prej kompanive më serioze që kanë mujtë më ardhë në këtë temë. A është ky lajmi më i mirë që karakterizon 100 ditën tuaj qeverisë kryeministër? Shumë ka lajme të mira, po ky më i madhi. Mos harroni 1 miliard e 300 milion investim të tillë të huaj as në rajon s'ki. Janë mija punëtorë që do të punojnë,
nga janari edhe Prishtina edhe Biliqi do të ndryshojnë. Nga numri njerëzve ekspertëve, nga aktivizimi i kompanive, i ekonomive tjera që ndërlidhen, nga shumë çka, Kosova nuk është më vetëm në hartën e vendeve krizë, po kalon në hartën e vendeve të sigurta dhe stabile. Edhe me rëndësie që është hartë e investimeve, e ndryshon gjendjen. Rritja ekonomike nga 4.6 do ta kalon 600 tani, jo 4.6 me këtë investim. Pra shumë tregues të vendit do të ndryshojnë, është më i madh i mëjshëm që ka mujt me ndodhë Kosovës më herë. Ç'ndodhi këto 100 ditë për sa i takon ekonomisë në përgjithësi, prodhuesve dhe rregullimit të tregut në përgjithësi? Kemi aktivizu Këshillin Ekonomik Kombëtar, aktiv jemi shumë. Kemi aktivizu krejt dialogun mes qeverisë dhe odave ekonomike, organizimeve të sipërmarrshme, një fokusim të madh në prodhues. Po çka është ky dialog dhe çka është qëllimi i këtij? Me gjetë ku janë ato veprime që mu i ndërmerr qeveria, që ai që operon në Kosovë, pra sipërmarrësi i Kosovës, me planifiku ma shumë zhvillim, ma shumë rritje, ma shumë punësim, ma shumë profit për sipërmarrësin, ma shumë taks ose ma shumë parë në buxhet. Pra kemi qenë shumë aktiv në këtë drejtim, ka ndodhur plot veprime që janë me rëndësi, edhe që vërtet janë sinjale dhe porosi sipërmarrësit të vendit e veçanërisht prodhuesve, se janë vendin e vet, se s'mujnë me qenë diskriminuar në këtë vend krahasuar me tjerë. Ka pas edhe vendime shumë arbitrare, po që kanë qenë qëllimi ka qenë me çu porosin. Je i vendit, je me do privilegje. Si është vendimi edhe për faljen e atij borxhit diskutueshëm që u bë çështje kritika. Mbaret për kanë diskutueshëm. Për tujt, për Po mbaret për kanë. Pjesë e shoqërisë civile, politike, demokracia, zoti kryeministër. Kam përshtypjen që nuk po hin në thellësinë e temës. Se po të kishin hyrë në thellësinë e temës, mediat do ta kuptojshin që nuk është ashtu si po. Kryeministër, këto veprime që i keni ndërmarrë dhe të tjera, për 6 muaj të ardhshëm, a pritën të ndryshoj panorama e prodhuesve në Kosovë apo jo? Si qeni pejt mërkurës. Çka thonë analizat? Pejt mërkurës. Po? Që kanë qenë 100 ditë, derisa të shtunden. Janë edhe një 50 vendime e veprime të marrë. 250 deri a ditë, tash më bën 300. Tjera, 36 pika ka pas takimi i qeverisë pardje, pra një ditë ma vonë se sa premten falë. Po? Plot vendime e veprime vazhdojnë. 100 ditë që nuk është në një stacion ku ne ndalemi. 100 ditë që na ka shërbyer dhe me hin temë. Do të rritet dinamika e qeverisë, do të rriten veprimet, do të mrim edhe ma shumë të prodhuesët vendor të sipërmarrësit, por jo vetëm ata, të pacientët, me ndryshu gjendjen në shëndetësi, sa disha në ÇKUK, bisedum shumë atje, patëm takime me dy të mbyllura. Do të mërim të bujqit, do të mërim të pensionistët, do të mërim të posalindurit me shtesha për fëmijë, pra kemi në plan me hy në punë, pra kemi shumë punë, po mujmë ju thonë që është qeveri vepruese, mos harroni, menoj që Kosova s'ka pas në qeveri ka që vepruese, ka që vendosne, ka zbatuese, i zbaton punët e veta. Si, nuk ishte vepruese qeveria me pashme në asnjë mënyrë, a? Po unë e kam thënë që zot flas kur për ashtu, po më vjen keq që po duket po jeni oponent, si ta shoh? Nuk e oponencën e shoh vetëm me dallim. Unë duhet që qytetari me fa dallimin mes një gjendje dhe gjendjes kur unë punoj. Pra duhet që ata me fa. Unë kam 3 vrejtje që zakonisht më adresojnë tani. Është mungesa e femrave në qeveri dhe kanë drejt, pra nuk është një gjendje me u lavdru, krahasuar as me qeverinë përpara, s'kam bënë ai përmirësim. Ka femra në detyra tjera në përgjithësi tjera, po është ministre e zëvendëse. Është numri i madh i zëvendës ministrave, që po ashtu e kuptoj që është për kritikë. Tani sfundi ishte edhe rritja e pagave. Shiçarioni nuk mbarna nga paga që marr. Se kam bërë për veti. Kam edhe një hyrë, një qira, po e kam bërë për integritetin e institucionit. Unë nuk du me pa njerëz që mbajnë krejt përgjegjësinë e vendit. Nuk du me i pa një integritet cënum. Kjo zhyre, këtu ku jam unë me ata që punoj, mbaj përgjësin për krejt vendin. E çdo gjë që ndodh në vend. Nuk du me i lanë një integritet diskutueshëm, e cënum. Pa nuk është shparja, po shporosia, mban përgjësi për krejt vendin. Du me ta respektu integritetin, du me ta forcua të integritet, mos me qenë i cënumshëm. Du me qenë tamam si i ka hije, ashtu si të lyp puna. Kryeministër,
Një për temave të këndshme ose të këndshme që ka përcjell Kosovën, këto vite është demarkacioni, ju e keni quar në kuvend, si çështje të domosdoshme për ta konsumuar në mënyrë që kuvendit ta votoj ose ta hedh poshtë. Në çpik mendoni se ka arritur Kosova me këtë temë, si më thon, ky diskutimi i pafund. Ju thatë në kuvend se nuk do të ktheheni me mbrapa siç kanë bërë të tjerë duke të rrequr nga procedura ligjin për demarkacion. Unë e kam marrë shumë për zemër, thequja ashtu, shumë seriozisht çështjen e liberalizimit të vizave. Edhe di se është një drejtë e jona, është fatkeqësi që na kurzohet me një kriter të tillë. Edhe s'po du me i lanë Kosovës një lloj turpi. Kosova i bleu vizat që dha tokë. Nuk i takon njerëzve të Kosovës. Nuk ka mirë për qytetarin e Kosovës. Nuk është se po e merrni drejt, po i blen të je falë do tokë. E vërteta është që në Kosovë ka një bindje të madhe e atyre njerëzve të pedhon që o gabu me kufi. Kufiri ton jetën me Mallxhi ka qenë çakor dhe në kull. Jo me ra në lug, në pikën më atull në Kuqis, në Rrugov, e në Savinovod në Bipej. Për këtë arsye, për mos me hub kohë, për me mujt me dhonë opcion, e kam shkarku komision me herë, kam kriju tjetrin, e kanë pru raportin, i kam qurë në parlament. Pra mrena 90 dite, këtë ka qenë parlament, edhe vendimi. Çfarë vendimi të merë parlamenti? Sa ma shpejt që ta merë? Unë do të zbatoj atë. Nëse erzon, që mundësit janë me erzu, se s'ka 2/3, unë nuk i hupi kohë Kosovës. Në gjenën e tashme nuk ka votat. Pa te po them, nëse erzon parlamenti, unë nuk i hupi kohë Kosovës. Me njëherë i qoj zgjidhjen, edhe përshpejtoj zgjidhjen në mënyrë që të rrinë të liberalizimi i vizave. Për këtë edhe i kam bërë disa zhvillime rajonale, për këtë jam interesu, e kam ftu edhe kryeministrin e Mallxhi, një burr i respektuar, Duško Marković, që ta viziton Kosovën vitin që vjen, në këtë rast janar, në pjesën e fundit janarit, që dhe ai ta vërteton se Kosova është një partner. Edhe Kosova e ka një zonë, nuk është Kosova që vetëm po don me nxon pozitë keqe Mallxhi që e ka ratifikuar një herë, e po lyp korrigjim. E vetëm po lypim korrigjim është. Mbetet kjo marrëveshje. Vetëm të korrigjohet kufiri aty ku bogadim, që në këtë rast është Çakori edhe Kulla. Të kthehet kufiri në Çakorën Kull në përmajat e larta, si ka qenë gjithë, edhe ratifikojmë edhe ne. Këto po e bëj, po e them edhe një herë, jam shumë interesuar që të arrijmë të zgjidhja. Nuk di që ka dikush në Kosovë më interesuar se unë që marrë të zgjidhja. Edhe nuk di që dikush në këtë vend e ka marrë ka seriozisht çështjen e liberalizimit të vizave. E bëj seriozisht, pra jo vetëm me dalë me folë në media, po gjithkohën takimet, angazhimin me miq, edhe sot me Quintin që kisha këtu, përfshi edhe amerikanë dhe anglez, tani ashtu. Edhe sot e shtjellova. Kosova praktikisht është izoluar. Edhe sot e shtjellova situatën se po thuni izolohet Kosova. Edhe sot ju thash, po më fal pse po na marrin prati izoluam deri tash, ne nuk bëjmë gabime, se s'ne jam në liberalizimin e vizave. Pse s'na hapni një perspektivë, pse s'na tregoni që po jo në kushti ky, po mirë, si me bona me zirë këtë kushtin. Parlamenti s'ka 2/3. Hajde t'i japim rrugë kësaj fune. Kjo do të ketë një epilog, gjithsesi. Nuk do të shkon gjatë, siç unë nuk mund t'i marr këto vendimet, sepse ju thash edhe një herë, ne marrim punë për parlamentit. Ne i çojmë parlamentit punë që ata më marr vendim. Këtë projekt ligje, këtë çka çojmë, po ata e vendosin në fund. Unë e kam votuar, merrem me mend, unë që kam qenë kundër. E kam votuar dërgimin në parlament të demarkacionit, edhe të raport, po e kam votuar marrëveshjen me shku në parlament. Pse kam bërë këta? Po e ndjej përgjegjësinë ndaj shtetarëve, ndaj vendit që mos mi vanu proceset, që unë kam ujë me onë, kjo është e keq që nuk e çojnë në parlament. Unë e kam bërë këtë për hata që me ecë proceset, e di që parlamenti do ta voton, se e di që është disponimi i deputetëve, po ja kam jap mundësinë mos me hub kohë Kosova. Ju patë takim në Bruksel, një darkë jo formale me kryeministra të tjerë dhe me zyrtarë të lartë të Bashkimit Evropian. Patje apo jo paralemrimet që Kosova mund, ose zotimet që Kosovës mund të jeshtin vizat nëse bën demarkacione dhe shpreh gatishmëri më të madhe për ta luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar, kryeministër? Ka, shiqoni, zonja Mogherini është bukur e qartë. Kryelajmi më i pritur për kosovarët liberalizimi. Zonja Mogherini është bukur e qartë, ajo po thotë që po lëviz njëse do të lëvizim. Te po e thotë në vazhdimsi. Unë ja shpjegova këtë atë që kem bë.
Unë menoj që është mirë parlamenti, sa ma shpejt me marrë vendim në demarkacion. Dhe të rëzon, niset dika, qelet një derë, na thojmë një derë më qelet, një derë qelet. Unë besoj që është mirë me vëfru. Nuk kam dejtu me thonë që me rëzu i marrin vizat ma shpejt, që atër mu i rritoj dikan, po dhe kur rëzohet, qelet një derë. Pra nuk është se mbyllën këtë dy të Kosovës nëse rëzohet, ka mu qelet një derë. Jeni optimist. Po, zote që kam shqiptu. Premtim nuk po jepni ma për 3 muaj, 6 muaj. Po, shi qa, ka mundësi. E kuptoj që është ka në mundësi. vendimmarrje të Bashkimit Evropian. Unë të thëmë dajte një ma optimist se sa që është disponimi ose përshtypja sot në Kosovë. Nuk është qatë që largë dita, është bukur e mojshme, edhe jam interesuar që a ditë me ndohë bukur shpejt. Kryeministra, keni ndërmarrë veprime të vendosura për të krijuar parakurse që sundimi ligjit si me thonë, të lullëzoj më shumë në Kosovë, që prokuroria, gjykatat dhe mekanizma tjerë zbatimit ligjit të dëshmojnë më shumë vullnet. Fola ma herë për dialogun me supermarshit me këto. Ne kemë vendosur një tavolinë pune, pra një institucion të punës për bashkët këtë mekanizmave të rendit dhe të ligjit. Aty kemi ftuar edhe evropianët edhe amerikanët. Gjithkohën i kemi identifiku krejt vefrime që qeveria i merë me e forcue prokurorinë, në gjitha nivellet, krye prokurorin e shtetit, aty është zoti Lumezi, aty është Neat Peqi, aty janë krejt me Shpend Maxhuni, ministri Shefa, kemi vendosur edhe ka një përkraje, shihet në rritjet buxhetit, në rritjet personelit, në bazën ligjore të adoptume, pra i kemi aprovuar në qeveri plot projekt ligje që janë direkt ndihmes për luftimin jo vetëm të korrupsionit e të krimit organizuar, po të krejt vefrave të krimit, edhe mendoj se Kosova po e fiton fuqinë e vetë me vendosë rend dhe ligj në vend. Pra po i vjen ajo fuqi, nuk themi se çdo gjë ka qenë negative, po ne po ja japim fuqinë e plotë institucionet e rendit ligjit që të ketë rend dhe ligj në vend. Përshqirë edhe një kërkesë që të kenë paga më të mira dhe gjykas, për shembull, kryeministër? Po tani, po, të them drejtën, përgjegjësia e gjykatësve, krye prokurorit, e krye gjykatësit, e gjykatësve është bukur e ndihshme. Nuk është përgjegjësi e lehtë. Vendimet e tyre mund të kenë konsekuenca, jo vetëm për palet, po edhe për gjithë në vend. Edhe është me rëndësi për kraja gjyqësorit me paga ashtu si u takojnë bazë të ligjit. Ligji i obligon edhe me i nivelizu pagat. Jo dini na kemë rrit 5% pagave në nivel të vendit. Tani po jap një shembull, unë stu mu krahasu me asken. Po nuk ka vend që bëhet më shumë punë se sa kryetari i qeverisë, se sa në qeverinë ekzekutiv. Nuk mundet ai që bën ekzekutiv, që bën kaq shumë punë i pas rrogën më të vogël se sa ndoshta për shembull një tjetër. Ne në një farë mënyrë kemi respektu hierarkinë e pagave, si të parlamentit, si të presidencës, si matutje. Pse? Kemi vënë një vepër që për bindjen time, tonë më shefen, nuk e kanë guximin me bë, po 1300 euro, që po jep një shembull për mua. Mos të kesh atyra tjera që i kam të zonë Tiranë, që unë obligona një kravat, mos kujtash që sysh me dalë, obligona një këmish, obligona me qenë nivel përgjithësisë. Kryeministri i vendit, kryeministër seteve, duhet me hy, me dalë, duhet me çarkullu. Nuk është ashtu, shiqo, edhe paga e sotme, nuk është se është satisfaksion financiar, po është edhe integritet. Kosova duhet me luftu me rrit pagat, në gjithë vendin. Edhe me rrit vullnetin. Me pagat, produkt, me dho ma shumë produkt për i punës, po duhet me qenë ambicios. Unë e këta e kam bërë me vedije, edhe unë nuk menoj që humbë Kosova, nëse ata që i mbajnë përgjithësitë e vendit, i lejon pagat dinitetshme, se ata janë që duhet me pri, me qelë për të gjithë të tjerët, edhe mundësisht, pagën tamam e profitin hiç. Kjo është një farë klauzole, paga me kone dinitetshme, po profitja, nën kupton jo korrupsion. Pa do të me pas një farë. Kryeministër, cilat janë pritjet konkrete për organeve të ndjekjes e zbatimit të ligjit, për kryeprokurorisë, për gjykata, për policisë e kështu me radhë, me qenë se po flasim për një ambient jo shumë inkurajues ku zbatohet ligji. A keni pritje që prokuroria të merret më aktivisht për shembull për krye temat e krejt pas luftës për vrasjet e aktivistëve të ndryshëm politik, për
të vendosë me shumë rigorozitet, disiplinë edhe vullnet me gjitha që të hetoj edhe rastet të korupcionit të nivellit të lartë. Unë të t'ja bëj me gesht kur prokurorëve, mere këta, pëne këta, nuk jetojnë logjikën e viktimesh, me kriju viktima që me kazu që jam i pasër, që luftoj korupcionin. Letë është me shpurdhën në letra, tashti edhe me thonë që ata që në kumë para me është kjo është, nuk bëja si gjanësh. Ajo që bëju është unë e bëj diferencën nga dita që e ko marë mënyrën e punës, në pak korupcion në punë, atë e bëj. I kom përkrajnë shonë të erën dhe ligjës me qenë funksion, në fuqinë e vetë ligjit, që gjithkush me ditë, që dikush shë, që dikush të nëzanë, që dikush gjykon. Pra to po e bëj, po e qoj këtë porosit të gjithë. Po ashtu, e kom bo një vefër, ta quja ashtu dikush e qujti ndërhyrje, dikush diçka tjetër, si që është turp për Kosovën, turp marë është. Me ndohë vrasjet njerëzve që i ka njoftë Kosova, e mos me mujtë me gjetë vërtetën për ato vrasje. Nuk po prejudikojnë motive, po me të vrani një figurë shumë publike, një figurë shumë politike, një zyrtari një partije politike, edhe një qytetarë, ti s'po gjonë, nuk po i gjonë kush si i boni. Disa janë gjetë, disa janë gjyku, po Kosova e ka në nderin e vetë. Nuk është ajo vetëm, mos kujton dikush i partive, për shembull nëse vrani zyrtari LDK-s. Mos kujton ai kush i një partije tjetër se hub diçka, nëse gjindet e vërteta, edhe gjykohet krimi, edhe ajo është në nderin e gjithë tjerëve, besoni, ma shumë në nderin e partive tjera, me u gjetë, kush e vran, një zyrtar, një partije, se sa e atyre familjeve kryeministër. Po jo vetëm prit një sekund, para se më rritë familja, që familja viktim këtë rast. Ajo është viktim, asha i ka ndodhë dhimja, i ka ndodhë ato. Unë i kom kërku këtë prokurorit, gjyqësorit, policisë, akrijise, që ta marrin këtë punë me rëndësi. T'i jepin përfaqësi, ta shtojnë ai prokuror në temë, ta gjojnë ai prokuror më të specializuar, t'ja japin përkrahjen, le ta ndinë ata që duhet më bëre, ta dinë që nuk është fallës, që nuk jetojnë veçe sa me, si thot populli, sa me hekdore. Jam thellë interes. Në gjykimin tuaj lajmet mira presin drejtsinë. Si që jam thellë binën që Kosova nuk pranon. Apo zbatimin e ligjit. Ja, unë jam thellë binën që Kosova nuk pranon, që profesionistët në prokurie, në gjyqësi nuk pranojnë pa kufi, pa e gjetë vërtetën. Është në të mirën e gjithë neve e rritim besimin në institucionet drejtësisë, e rritim besimin në këtë vend, në këtë popull, se pas ka Zot, pas ka drejtësi, mirë është mu gjithë, mirë e keq, nuk e dim ku i bje keq e ku i bje mirë. Po le dihet bre e vërteta, le ta dim, edhe nëse ka dikush mu kuqa, me armara, ka me pagu para drejtësisë, po ma mirë ti pasojmë të punë, e të jetojmë që njerë që i ka hije ta dim ku jemi, jam jashtëzakonisht i interesuar që këtë ndodhë, e ndëgjova Nashimin, Nashimi është kushëri imi, Nashimi është 14 vjeç ka ra në burg, këta nuk e di Kosova. Nashimi 4 gisht o rrit në burg, tu e rejë ditë e natë, se është djali Baçmajl. Nashimi o konë burg, Agroni o konë burg, vlav tjetër, Naimi ju ka dash me i, Baçmajl ka po 10 vjetë izolum në Pozharevc. Nona, Gjigja, një qeti o konë burg, veç një noni ka pas vend shpe në natysh. Naimi janë burg, Shqip janë burg, vajzat. O rritë në burg i persekutum. A i ka vujt ashtë shumë, në luft kanë qenë. Unë jam thellë i bindur që a i farë s'me na keq për LDK-n, që a i është shqiptar. E tha dhe të nëmë televizionin një mesë. Unë e qyshen jo, a i nuk me na keq për kanë miket dhe ka qenë bashkëluftar edhe i Agim Ramadanit, i Sali Qekut, i Gjemal Fetaut, i Rostem Verishës, a i është gjithë kohën, me njerë që sot jënë LDK. Një fa ka kalu një tefër të ranë, kjo nuk jam një shtanë në ato fjallë që i tha, për mu nuk mbojnë dera ato fjallë, as i familje, as i kolegë, as i UÇK, për mu shumë e rëndësishme u kuptu që njerëz të këtij veni që ka ndodhur pa drejta mbi ta, që ka ndodhur dhimbje mbi ta, Kosova duhet me urujt, mos me ju hynë hak ma shumë. Është tepër anë me ofend, unë e kom vramë familje, mas lufte. Është tepër anë me jau lëndu shpjetin atyre njerëzve. Unë me jau këthy, me jau kri dhimbjen. Apeloj edhe të partit politike, që mos ta teprojnë, bre, muj me fitu vota në tema tjera. Muj ka plot tema në këtë vend që mund.
Po ata që e dinë kush është Hashimi, ata që e njohin, nuk ish dash me e marrë ashtu. Aja, nuk po që Hashimi nuk di ku gjo, po e njohin ka ra. Si që në Kosovë, për fat keq, plot njerëz është dash me i trajtu pas lufte, pas traumave. Një fëmijë kur e çon në burg ti 14 vjeç, 4 vjet, 4 gisht rrit në burg, tu e rre për ditë e natë. Për politikë, për babën e vet që ka desh me bashkuar shqiptar, i kisha lut mirë kuptim. Pra, unë nuk e bëj këto pse kam të familje, s'mund me kon këtë tjetër kush. Po du më jap të drejtës, unë ju kërkoj falje gjithë kushdo që oni i lëndum për fjalët e tij, po mos harroni, nuk është ai një qëllim keq, edhe nuk është një njeri i keq, është një familjar, është një njeri që ka vujt shumë për atë dhe, aja familja ti, baba i ti ka dalë, i qmenur dhe i burgut, i shregullum, si që kish ka vdek, pa i njohë familjen e vetë. Nuk e ka ditë cili o djali, cili o gruja, cili o qika, është i hymi i parin dhe në vorët dëshmorve, nuk ka hero më të madhën e respektoj shumë për sakrificën për liri, edhe kjo është ajo që ka një herët e na, të shqiptarë që po di me menagju sa duhet në Kosovë, ndoshta dhimbjen tonë. Kryeministra, është i afërt vendimi për ta bërë Kosova ushtrinë? Ushtrinë e kemi. Të formalizuar. Mandatin kushtetues është mirë me ia dhënë përmes ndryshimit neneve, pra përmes kushtetutës se na afron mbyrët NATO-s. Dërsa muj me ndru mandatin ushtrisë edhe me ligj, po ajo nuk është afrim aq i madh drejt NATO-s, pra distanca është më e madhe. Pikërisht tu tash jemi me marrë vendimin sa më shpejt. Është i afërt ky vendim kalendarin e nuk është larg. Vendimeve të tjera. Nuk është larg. Pjesën e parë të vitit tashun? Nuk besoj që ka me shkuar as larg. Don aty pari, tash shiqo, i vetë vidallim është se na kemi lirinë me marrë me ligj këtë vendim. Po kemi sugjerime prej partnerëve, prej alatëve tonë në NATO, prej SBA-ve atje që ta vojmë në koordinim, edhe të bëhet në bashkëveprim në mënyrë që të jemi më afër dyrave të NATO-s. Mund të prodhoj kompromis ky vendim për ushtrinë kur e kemi parasysh listën serbe në qeveri me kërkesat e tyre për asociacion dhe çështje të tjera? A ka ndërlidhje kryeministër? A mund të ketë ndërlidhje? Deri tani jo, deri tani s'ka pas kësi ndërlidhjesh. Nuk e di në tarme na mujnë mu lidhë temat, po deri tani nuk ka pas. Kam mbledhja dy qeverive. Ku është sot raporti ose vlerësimi për atakim të përbashkët që e patët në Shqipëri? Çka e dim saktë çka adresoj, por ku është rezultati? A ka matje të rezultatit nga pas atij takimi? Po të gjitha ato marrëveshje protokolle që janë nënshkruar në zbatim, janë disa në proces, pra me u arrit, nga momenti që ato finalizohen hynë zbatim. Pra s'ka marrëveshje që janë nënshkruar që nuk fillon zbatimi. Po ka dhe një marrëveshje për kontrollin kufitar, pra për mënyrën e kalimit të kufirit, ende s'është finalizuar, janë disa aspekte teknike, pra duhet me vendos teknologji e gjëra tjera, mirë po të gjitha që janë nënshkruar në zbatim. Kufiri do të hiqet vitin, pjesën e parë të vitit tashëm atë, kuptimin teknik, kuptimin e lehtësimit procedurave të kalimit të njerëzve dhe të madrave. Target ka qenë në janari, është jo real tash, po shpresojmë para sezonës, po. Janë disa arsyna, po i quaj ashtu, që ndërlihen me buxhetin e Kosovës, pra kur heken doganat, heken tyrat, na fatkeqësisht buxhetin e bojmë prej doganave, po duhet me gjetë një mënyrë me i menaxhu edhe te. Cilat janë vendimet tjera që e presin qeverinë tuaj, kryeministër në 6 muaj të ardhshëm ose në 3 muaj të ardhshëm, cilat janë vendimet e mëdha që kishin me pas dobi ndikime direkte në jetën e njerëzve? Ne po vazhdojmë me u interesu për investitarët maj. Pra do të vazhdojmë, do të luftojmë për lajme tjera të mira, të maja, të investimeve në Kosovë, është shumë më rëndësi, hapja vena të funës. Nikosisht për përmirësimin e gjendjes çelësi dhe nashim, do ta kemi shumë fokusim. E çeka më herët aktivizimin e Trepçës, to do të jenë disa lajme që janë më rëndësi besoj. Autoudhë të tjera nuk do të ketë? Janë parapame, janë projekt, është përmbyllet ajo për Pej, po, përmbyllet autorruga deri në Gjakov, janë... Për Gila nuk ka asnjë gjë? Jo, ka, është në projekt vitin që vjen, fillan, nuk përmbyllet vitin që vjen, është parapame shlote. Po bona pak subjektiv. Jo, ki drejt, po ashtu ishte planifikuar. Ka metur zonë çore. Ishte planifikuar në disa slote, ta quajmë në disa distanca, po edhe ajo do të ndodhë, pra fillan nuk përmbyllet vitin që vjen.
do të vazhdohet në atë për Merdar, do të vazhdohet në për Mitrovic, pra janë proces. Edhe sidomos që është më rëndësi, do të ketë dinamik më të madhe në impjantet e ujrave të zeza. Pra për shumë komuna, ju e dini që me qëra fjala Gjilanit, Universitetit Haxhizeka, më falë, Kadrizeka, se mu përzime fejë, unë i fejës Haxhizekën, në fakt ashtu ka ndodhe me Haxhizekën, ja kemë pas donë kazerme në ushtrisë. Edhe kur u erë propozimi i Gjilanit e kisha shembullin e pejës. Kazerma ka qenë ushtria në pejë, i është donë në Universitetit Haxhizeka. Atëherë kur erë propozimi i Gjilanit nga kryetari zoti Azhiri, Asambleja Komunale kishte votuar në 13-ën, shif në veç një shembull, çfarë punë shkëm kry. Në 13-ën Asambleja Komunale e ka kërkuar, e ka votuar, vi jo në 17-ën e kry. 2 vjet e gjys ka qenë qeverisja LDK, se ka kry. Kryeministri i LDK-s, kryetari i LDK-s. Nuk po them këto me përna i keq kuptim, po tregoj logjikën e punës që është punuar në qeverinë e Haradinaj. Qeveria e Haradinaj ka kry. E kemi shembullin e Pallatit Rinis, që sa vjet debatojmë për te. Atje këtu. Edhe ligjit për Prishtinën. Ligji për Prishtinën, që një mo krejt Kosovës, se na krejt kem punë në kryeqytet. Ligji për Prishtinën, gjithë edhe Pejës, edhe Çanit, edhe Gjakovës, edhe Mitrovicës, edhe Frejzajt, edhe Gjilanit e Nimon. Se gjithë na kem punë me kryeqytetin, ai ligj është shumë i dobishëm. Kem kry punë. E shoh që kemi ardhur te koha, Ja, po, minutat e fundit jem po kryeministër. Po na bojnë shaj po. Veç vazhdo, po. Ja, unë veç e shfrytëzoj rastin me ju thonë qytetarëve të vendit që jam optimist për Kosovën. Jam optimist për po e them ashtu për punë që do t'i kryejmë vend, letë që kemi, nuk ka me qenë thjesht, po do të punojmë. Edhe në pyetjet e fundit kryeministës, vendimi vota e Shqipërisë në OKB kundër Shteteve të Bashkuara, propozimit që ishte atje, shokoi dyqysh në një farë mënyrë krejt ambientin, ka shqiptar në Amerikë, në Kosovë, edhe besa në Shqipëri, oponentët e zotit Edi Rama. Si do të votonit jo kryeministër, si do ta kishit udhëzuar ambasadorin ton të votoj? Ashtu si ka votu presidenti Trump. Në njëjtën vi. Bëri gabim ambasadori i Shqipërisë dhe Shqipëria. Tani unë e kam zënë me komentu vendimet e shtetit shqiptar, nuk du me vote, por nëse më dëgjon ambasadori i Kosovës në politikë të jashtme, ne e përcjellim Amerikën. Pra kur puna mana kufive të Kosovës, i kem do derte, i kem do punë, po ne i takojmë botës që udhëheq Amerika, e përcjellim Amerikën në politikë të jashtme. Edhe shtu faktin, mos harroni edhe një fakt. Izraelitët që futët që jetojnë në Amerikë, lobi ty në ishte shumë pranesh në kohët luftës. Ata edhe ndihmun shumë që më mobilizue Amerikanë pra. Ne nuk dëshirojmë me pas një popull viktim, gjithë dhe nadhimet viktima, nadhimet edhe palestinezë nëse janë viktim, por në rastin tonë, me ne kur ishim viktim, Izraeli ishte, nuk ishin disa vene tjera. Pra, kur ne ishim në zërë të madhe, ishin Izraeli, edhe sot e kësaj dite e vinu dhes disa vendeve të kojshit tanë e na ofendojnë. Ishte ambasadori palestinez në Beograd. Po vinë deri aty e na ofendojnë. Pra, këshilla jame, po jo vetëm këshill, është që kërkush i Kosovës, në politikë të jashtme, mos bjen, në politikë të jashtme, jam ka foli edhe njerë, se mos të diskutohë, ma na Kosovës, kom na i dertë une, duhet me marë, nuk përputhna, edhe ai ta respekton miku. Po në politikë të jashtme ne përcjellim Amerikën, dhe votojmë ashtu si ka votuar Amerikën tëna instancat. Kryeministër, pse pi përmend fund edhe zgjedhjet diçka, apo nxitsin oponentat politik, dhe sot i përmend zgjedhjet në një takim me strukturat e partisë. Qa veç, mas pak të mbjen mu lavdru, unë jam kryetari i qeverisë, unë s'dohet me qenë veç kryetari i partisë. Edhe beso ka herë e kam problem me bo politikë partijake me folë si parti. Por po ja u rikujtoj atyne që po thojnë të rëzoj me të qojmë, i kam fitu, Alianca i ka fitu 7 komuna, mos lasim për 8-ën që shë diferenca në sa vota, ta shojmë që shë, edhe kur ma të forë që jem kanë. Nëse dikuj ka i shkomendja për zgjedhje, nga që jemi, kush do që vishlet ta masin vetën, tonë ata që po flasin, e kur ma të forë që Aliancë nuk kem qenë. Dhe për të fund ishte një vit i mbarë për Kosovën, kryeministër? I fështirë. Do më ne kemi nëzon gjendin jashtë mirë, bukuran,
edhe nuk është nejve që bashkëmuj mu lavdru me ta, du të me pas kujdes ne, dim që një pjesë e popullit s'ka venet punës, e dim që jo çdo kush mu i shkollatmin, e dim që kur smuhesh nuk është qesh lajmi mirë se ku për jam sy, do i jash venit do këto, jam krejt i vedishëm. Nuk shka andra, unë që jam sot në pushtete me kujtu që unë rrish dyjaja, jo, jetoj me njerëz, e di që sho gjendja në ven, mirë po ka qenë, u pejtom këto mujtë e mram, vërtet kem punu që me nëzonë, kohën e hupë, temat që kanë prit gjatë, me bo gati Kosovën që në kohën që vjen, me qene sukseshme, do të punoj për sukses t'i veni. Falenderoj për kohën që gjetit jesh me mua dhe shikuesit e televizionit publik. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, faleminderit edhe juve shumë që na ndoqët, natën e mirë.